أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فلندرين بريتي فعل دندين كركا صلوات دا سلامة يدرقين محمد صلى الله عليه وسلم فاملة ستي تندرشمة شغبتي فسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranishëm, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me komentimin e fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Në njën e suretul Bekara. Ku sot inshallah fillojmë me ajetin numër 145. Ku Allahu Azza wa Jall me këtë ajet kuranor na e bën të qartë dhe me dije urejtën dhe zilin që i thtarë të librit e kanë kundrejt të vërtetis, kundrejt asoj që Allahu Azza wa Jalla ka shpon bishtat ka të qe, dhe se ka momentet e ka ata që logika e shëndosh, të menduarit e drejt ndalët, dhe prej asoj pike, prej ati vendet e ka ata fillon një pikë që e kojmërin urejtje, zili, dhe kërë lartësi, këmbgullje, kërë lartësi kashit të vërtetës, këmbgullje në devijim. Andaj thotë Allahu Azza wa Jall, wala in etejtel ledhine utu l'kitabe bi kulli ajetim ma të bjo kibletek. Thotë Allahu Azza wa Jall, thotë o të i dërguarim, edhe po që se istorve të librit u asil gjitha argumentet, mundohesh gjitha argumentet, gjitha mënyrat i provon që ata mi uzun rrugën e vërtet, mi këthin kiblen e vërtet, është përqedim, në këtu përqedim është kiblen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është përqedim udhëzimin, generalisht, por edhe qabën, këthimin e tyre ka qabi. E Allah Azza wa Jalla ja ban me dije Muhammedit sallallahu alaihi wasallam se ti edhe nëse i përdor gjitha mekanizmat, gjitha argumentet tua sjell, mendore, logjike, të shpallën mbi shtat ka qe, më të butë, më të mirë, e zgjedh kohën, momentin, personin e dur, më të vjo kiblet. Ata se kanë mendën me pasu kiblen tënde. Por e gjithë kjo vjen pasi që personi apo njeriu të mundohet gjitha argumentet të asjellë ata. Dhe kjo ajet kuranor, është inkurajim për besimtarët për të vazhdu rrugën e thirrjes, jo për të dorëzum. Se Muhamedi s.a.s. asnjëherë nuk u dorëzum. Asnjëherë nuk tha këto jehudi e krishter e këta politeist se kanë mendën më uzun. Jo, kjo vlen për një kategori të njerëzve që fundi fundit këtu në këtë rast Allahu Azza wa Jall, i cili është alimul ghaib, fort mirë informu me fshehtësin ja banë me dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po na nuk e dim. E jo në është me mendu pozitivisht se çdoherë do të ketë njerëz nga i thtarë të librit që kanë me pasu të vërtetën. Dhe ajo ndodhe në hamdulillah. Kur asnjëherë nuk është ndalë karavani i thtarëve të librit të cilët i kthehen të vërtetës, të cilët i kthehen Islamit. Thotë Allahu Azza wa Jall, "Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum." Thotë e asti që ki njetë, apo asti që ki për të pasu kiblen e jo besimtarëve. Këtu në këta e të kanor, tregonë Allahu Azza wa Jall këmbullësinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Azza wa Jall pohon udhëzimin e saktë të vërtetë të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe na e bën të qartë se çfarë qëndrimi kristal ka Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ndaj të jo vërtetës. Na e bën me di Allahu subhanahu wa taala asë që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e ka ndërmend që të e pason kiblen e tyre. Pra mbetet Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në kiblen e tij, në udhëzimin e tij, mbetet në mësimet e tij, në qëndrimet e tij, në besimin e tij. E jo që gjderë do të fri një era, do të ndryshon qëndrimin. E jo të aprovon istomin dinin e se njerëzit
rëterojnë apo sulmojnë, e ky edhe ky të rëteron. Jo, Muhammedi sallallam ua përcjelli shpallën e Zotit njerëzimit, besimtarve, në përgjithësi nga dishën arabik, zotë njerëzve që jetojnë, edhe pse një pjesë e tyre e pranunë, një pjesë tjetër nuk e pranunë, Muhammedi sallallam mbeti i përqendrum në besimin e tij dhe në bindjen e tij se kibla është kaqabja. Sot Allahu azza wa jall, wama ba'dhum bitabi'an qiblata ba'd. E as që kanë për ta pasu kiblën e njëri tjetrit. Këtu Allahu azza wa jall na e bën me dije edhe divergjencat që i kanë mes vete ehli kitabet. Sot Allahu azza wa jall, wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-'ilm innaka idhan lamina adh-dhalimin. Si duket këta e të kanone kemi shpjegu në javën e kalume. Thotë Allahu Azza wa Jall, edhe te edhe gjithë të diturit, nëse pasojnë epshit e tyre, pasi që atyri ju sqarohet e vërteta, atër me të vërtet, ata do të konsideron të pa drejt, ndaj së vërtetës. Nëse njeri ju e pason epshin e ti, pasi që i bëtë e qartë, e vërteta dhe e sakta, udhëzimi, atëherë kjo është i thtari i epshit dhe është i padrejt ndaj vetvetes dhe të vërtetës. Se më shumë ti ka bëu padrejtësi vetvetes së ti, pastaj edhe të vërtetës dhe hakut. Thotë Allahu Azza wa Jall, alladhina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Shënit të ndërëm. Kjo ajet kuranor të banë ti si besimtar ka klartë, ta mbajsh ka kokën lartë, ti ish krenar me dinin tënë. Shqoni, Allahu Azza wa Jall bishtat ka qenë a bënë me dije, se gjithë ehli kitabet e dinë se ti e në të vërtejtë. Gjithë ehli kitabet e dinë se ti e kita ma. Edhe ata që pasojnë, edhe ata që nuk e pasojnë, e dinë se ti e në drejtë. Edhe ata që aktivisht sulmojnë, edhe ata që qëndrojnë pasiv dhe indiferent ndaj teje, e dinë se ti e në rrugën e vërtetë. Por pointa është në atë se shtiren dhe aktojnë se kinëse nuk të njojnë dhe nuk të dinë, se kinëse kjo ardhë me diçka që është jashtë rregullave njerëzore dhe civilizimit. Vetëm qëllim që ty met kthy nga rruga e vërtetë dhe besimi i sakt. Allahu Azza wa Jall këtë ajet pranon sot. Në formë të qartë e decide të prerë, sot me të vërtetë i thartë të librit. E njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kema ja arifune e bëna e hum, ashtu si që njohin bijit e tyre, ashtu si që njohin e vlat e tyre. A ka babë që se njeh e vladin e vetë? A ka non që se njeh e vladin e vetë? Nuk ka. E thotë Allahu Azza wa Jall, i thtarë të librit, krishterët dhe jahudit, e njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me cilësi dhe vepra ashtu si që njohin bitë e tyre. Thot Ibn Kathiri, thot përmendu të edhe një opcion tjetër, është për qëllim që njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ashtu si që njohin bitë e tyre në mesin e shumë njerëzve. Që në xhami ka shumë njerëz, xhami ka shumë njerëz, edhe gjithë mund të kthejnë shpinën me fillu me dalë, por nuk ka mundësi mësë me njoftën të birin të. Dhe së cilë i për njëftë nuk ka mundësi mësë me njoftë birin e vetë apo birin e vetë. E po se po në tecme, në gjeste, në hapa, në vrapim, e disë është smija i vetë. Edhe i që pa e po ftyre, disa dretarë shkënë edhe në këtë variantë, thonë, e njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mesin e gjithë këtyre milionave dhe miliardave njerëz, dinë me dallu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dinë me dallu veprimet e tij, dinë me dallu këshillat dhe udhëzimet e tij. Po intoj se nuk ju pëlqen.
nuk duan me pranu një gjatë tim. Andaj, Omeri radhiyallahu anhu, Omer ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, një ditë për ditëve e pyti Abdullah ibn Selami. E din Abdullah ibn Selami ishte nga dietartë e jehudive, ishte fort mirë, i informum dhe i njohur me mësimet e Torës, Teuratit. Ishte dietar mesin e jehudive. I tha Omeri radhiyallahu anhu Abdullah ibn Selamit, sa ju e njihni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Tha sikur bitë, tha e njohim bile më mirë sa që njohim bitë e ta. Këtu vjen shprej komentin e dytë që e përmendim një kethiri, se njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam më mirë sa që njohin bitë e vetë. E Allah zhe e thot e njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ashtu si që njohin bitë e vetë, si ashtu si që din e vladin e vetë. Këtu nuk është vetëm njohja, sa ta kanë edhe dashurin dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe që nuk e manifeston, a ku mund si dikush me urejt e vladin e vetë? Po nuk e manifeston, edhe tregojnë të kundër të në shkoku i mendje masis, zilis, apo do dhe të qëdhimeve tjera të sërët janë shumë të urta. E njojnë mirë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, din me dalu, dhe din se është tamam, e din se është e sakta ja, dhe nuk mundën me orën dhe një qas dhe moment që të futen në huti e mos me njohë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mos me ditë se kjo është hak dhe e vërtet e cila jo shpallë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tha Abdullah ibn Selami, po tha i njohim bile më mirë se thmit e tonë. Tha Abdullah ibn Selami, nezel el eminu minas semai ale el emini fil ardi. Tha Abdullah ibn Selami, tha zbriti besniku, e zbriti besniku prej qelit shpallin tek besniku, është përqëllim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ja bashkan gjitë edhe këtë shtojt Abdullah ibn Selami kër ju përgjith Omerit radhiyallahu anhu. Tha el emin quhet Gjibril alaihi salam, quhet Gjibril alaihi salam. Tha Abdullah ibn Selami, besniku Gjibril alaihi salam e shpallin e vërtet tek njeri u besnik Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Duhet që në këtë rast të potencoj një ndodhi jashtë zakonisht prekse që ndodhë në kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam mes Mekazve dhe Romakve dhe Egjiptazve. Ebu Sufjani hala nuk ishte musliman, merë karavonin e Mekazve dhe vjen mas marveshës së Hudejbijes. Kjo ndodhi ka ndodhë mas marveshës Hudejbijes. Ibn Kethiri nuk e përmend, tu përmendën disa komente tjera. Mas marveshës Hudejbijes, Ebu Sufjani merë karavonin e Mekazve edhe drejtojt në drejtim të Shamit, në drejtim të Damaskusit të asoj kohë. Ndërko Heraklit, imperatorit të Romës, i cili me selime udhëcin e ti ishte në Damaskus, prej Damaskusit, të të udhëqeshte të të perandoria Romake, a shtet i madhë në atë kohë dhe në atë zaman. Dhe Herakliu ndëgjon për ardhën e Muhammedit a.s. dhe ndëgjon se ka dal një njeri në Mekke dhe në Medine, i cili pretendon së është i dërguari i Zotit. I cili pretendon së është i dërguari i Zotit. Dhe për me arrit tek e vërteta Herakliu, për mu vërtetu se a është me të vërtet Muhammedi dhe sërëm kjo pengamberi vërtet apo jo, urdhëron ushtrinë e ti që ta kapin e Ebu Sufjanin së bashku me arabët që shoshtronin atë Mekasit dhe të sjellin në palatin e Herakliut. Subhanallah, në këtë ndërhyrje e ka një ndërhyrje të vogël Ibn Kaimi rahimullah. Thot, ata i njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam jo me emër, atësa i njohin me cilësi, vese, gjeste, qëndrime, preardhje dhe veprime. Thot Ibn Kaimi,
një njeri, pa marë parasysh se a një me emër apo nuk e një me emër. Nëse e një me cilësi, njohja e njerit me anë të cilësive është më e plotë sa njohja e tij me anë të emrit. Sikur se me thonë dikush, kjo është Hasani i biri Muhammedit, mirë. Ama kjo me thonë dikush, kjo person, sa të regon emrin, është i drejt, është i mirë, është i bukur, është i pasur, është i dishëm, është, a e njoftë e më mirë sikur Hasani i biri Muhammedit, apo e njoftë e shtash me cilësi kur ta përshkrujte. Më mirë e një me cilësi. Andaj Muhammedi sallallahu alaihi në Injil edhe në Tora është i përshkruar më shumë me cilësi sa që është i përshkruar me emër. Edhe pse përmendet edhe librat e tyre me emër, por përmendja e tij me anë të cilësive është më shumë sa me anë të emrit. Dhe thot Ibn Kaimi, kështu ta bën me dije se ato me të vërtetë me anë të cilësive njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam më mirë sa që i njohin cilësitë e bijve të vet. A keni pa na kemi gjithë evlat? Po ti e një birin tënd me një kant, kur shkosh te shkolla, disa cilësi ti tregon arsimtari, sa i shfaq disa cilësi dhe dhese para arsimtarit, që si i shfaq para teje. Disa cilësi të vladit tënd ti tregon shokët e vet, që i ka do vese me ato që si kom me ty. Disa cilësi i shfaq në vendin e punës së ti, disa të tjera i shfaq në xhami. Apo? Ta bën me dije se me anë të cilësive dhe të njihet më mirë një person sa me anë të një emri. Edhe ehli kitabët, krishterët dhe jahudit e njojnë Muhammedin s.a.s. me anë të cilësive dhe të fort mirë, sikur me e pa e ti. Herakliu kishte lexuar shumë për Muhammedin s.a.s. ishte fort mirë i informu. Dhe e dini fort mirë, romakët e pritëshin në ardhën e Muhammedin s.a.s. dhe pikrisht Herakliu pritke që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me ardhë nga mesi i romakëve. Se romakët ishin forca e asoj kohë dhe ati zamani. Ju kujtohet kur ishte fëmi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur erdhë në Damaskus, para hyrjes Damaskusit, ai prifti, çka i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, apo gjyshi ti, sa mere këtë, ktheje në Mekë se me marrë vesh romakët, se ka ardhë ky pejgamber nga mesi i arabëve do ta vrasin. E njofti prifti me cilësitë që i kishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njofti me cilësitë. Kur kush i tha se kjo është pejgamber, ai vetëm e përcjellke, i pa disa simptome dhe aty për aty vërtetoi prifti se ky është pejgamberi i ardhshëm dhe i tha kthehem më shpejt Mekë se romat më marr vesh se ka ardhur nga mesi beduinëve do ta vrasin. Herakliu me ushtrinë vet e prit kjo ardhen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nga mesi i romakëve. Jahudit Medine e pritshin nga mesi i jahudive. Dhe ajo mendje madhësia, une po une, bëri që të romakët edhe jahudit mos me pranun Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si pejgamber, shkoku i mendje madhësisë. Të kujtohet Hax Imran Fshati që kemi qenë Damaskus, në vendin ku te kisha që sot në advent edhe xhami ka ndërtu, në vendin ku prifti urdhon që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të kthehet në Mekë. Dhe prifti u bë shkak për ta mbrojtur këtë pejgamber të vërtet, shkaku se pas se kimet vërtet është pejgamber. Ishte prift të nderuar vëllezër. Që lexonte Biblën dhe me anë të leximit të Biblës vërtetoi se ky është me të vërtet pejgamber. Ju themi gjithë dhe iftar që janë iftar të librit, jini të drejt me vetvetën. Duajni të mirën të vetvetës, pranon e islamin, pranon e këtë pengamber si vula e pengamberis, që pengamber të juaj kam paralemru për ardhën e këti burit të mathë. Edhe Isa a.s. edhe Musa a.s. kanë paralemru të krishtere dhe të kjaudit, se do të gjenë një pengamber që do të ketë emrin Muhammed me këto e këto cilësi. Herakliu i tha Ebu Sufjanit, tha ullu të i para, juve tha tjerve ullunim brapa. E pyti, i pyti fidimisht, tha cëdi për jush është më jafër me këtë pengamberi. Tha Ebu Sufjanit, tha unë jam më losë më afër me te. I tha Ebu Sufjanit, ullu të i para, ju tjerë tha ulluni pas ti. Dhe ju tha atyre tjerve, tha unë këti do t'i parashri pyti, nëse më gënjenjë një moment, do të më tregoni
E afroj përkthysin e vetë që të përkthen. Edhe i tha, nëse ti me një moment në gënjen, ta di se do të vras, do të ma të regosh të drejten. Që qëni, Herakliu krishter. Ishte krishter. Ebu Sufjoni, politeist. Nuk më intereson qëfar besimi, qëfar ideologjie ke. Do të pysh për një person, do të ma të regosh të vërtejten për atë person. Do të ma të regosh të saktën dhe të vërtejten. O të ndërru, ma ko fej ma i sakt dhe ma i vërtejt se Islami. Meni dhe ledzoni ndërhyrje që bënë në gjdo vit në Bibël. Gjdo vit kom ledhe të krye prifterve dhe bëjnë ndërhyrje në Bibël. Ndërhyrje që bënë në Tora. Dhe kjo liber jonë që asë njëherë një presje në të nuk është prejkë. Elhamdulillah. Dhe i thotë Heraklio, tregon për lozën e ti. Tregimi është shumë më i gjatë. Një pjesë të pyetjeve ndoshta do të më hiqet, po ndonjëherë mund të kthehen edhe të lexoni këtë tregim, me siguri është dikon i përkësi. Thotë Heraklio, tregon për lozën e ti. Tha Ebu Sufjoni, loza e ti është e pastër. Prej ardhja e ti, tha, është e pastër. Tha, a rjedh për ndonjë familje mbretërore? Tha, jo. Ka qenë dikush nga loza e ti mbret? Tha, jo. Morali ti? Tha, nuk diskutohet morali ti. Sjellja e ti? Tha, nuk diskutohet. Tha, është i pastër apo i varfër? Tha, është i varfër. Pastaj i tha Herakliu, a e pasojnë të pasrit apo të varfërit? Tha, të varfërit e pasojnë. Tha, për atyre që e pasojnë, a ko që kthehen në mos besim, shkoku i urejtjes ndajti, apo i dhërimi, zemërimi që e kanë me te? Tha, jo. Ko që ko mundësit që të kthehen shkoku i ndë një arsye tjetër, a më shkoku se ka cafytën me te, i dhronë me te, e pasaj të kthehen në mos besim? Tha, jo, nuk ka kështu. Tha, e ju me te, a keni konflikt? Tha, kemi konflikt. A luftoni? Tha, kemi luftu. Keni humb, a keni fitu? Tha, ndo njerë kemi fitu, ndo njerë kemi humb. Tha, a ka ndodhë që tu a këthena i shpinden? Tha, jo. Her ka fitu, her ka humb. Asjer nuk në ka kësi shpinden. Që është përqedim që me dezertu në luft. E që të mos merë pjesë në luft, Muhamedi, sallallahu alaihi wasallam. Dhe ja ban një numër të madh të pyetjeve Ebu Sufjanit, dhe gjithë arabët pas Ebu Sufjanit e vërtetojnë dhe verifikojnë fjalën e Ebu Sufjanit. Ashtu është. Sakt, çdo sen që flet, do thotë deri tash Ebu Sufjani është ashtu. Pra, çdo fjalë të mirë të mundshme për një person e pohoj Ebu Sufjani. Qëqa, a mundash me shtrëngu Ebu Sufjani? Mi thonë, mos gabo me rinë se që kanë krytë. Nëse gënje, do të vritësh. Atërë, qëfar banë? Herakliu thotë, vallahi, me pas afer, do t'ja kësha la komptë këti njerë dhe dhe ta kësha pasun. Herakliu, qëfar banë të ndërëm? Mbledh këshiltarët e ti dhe i thot, o ju këshiltarët e mi, më kam bëri lajme dhe e këm verifikun dhe e këm vërtetun se profetin që na e presim, që është i paralajmërum në librin ton, ka ardhë, është dërgun nga ana e Zotit, po i urdhëroj që gjithë na të pasojmë dhe të i bashkan gjitë mi fejtë së ti. Atërë, këshiltarët e ti dhe popullë e ti unë gritë në kom dhe dashtën që me sulmu Herakliun, edhe pse ishte dhe dhëtë adhimur rum i pari romakve, imperatori romak, a ishte dhe më dhonën njëri dhe dhëtë kryesorën, brejti gjithë e romakve.
Atër ju tha, u hamendhu lëkund, Herakliu ju tha, vetëm doshta me sprovu, se sa me të vërtetin e të bindur në fejnë juve, jo se për një me unë doshta me ushti juve, me besu. Subhanallah, interesi për mbretni edhe pushtet, e bëri që Herakliu të reteron në besimin në Allahun Azogjel dhe në pengamberlëkon e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Njëkohësisht ndodh një shkëmbim letrash mes mbretit të Egjiptit që njëhet me emrin Dagatir, që shkëmbejn letra me Herakliun, dhe Dagatiri i tregon Herakliut se më ka ardhur letra e këtij profetit. Dhe i thot Dagatiri se unë e kam besu dhe ta besoj. Herakliu e këshilon që të mos e beson, se populli i tij do t'i hakmir dhe t'a vret. Deri sa Dagatiri mbledh popullatën e tij, shfaq Islamin para gjithve, e thot që adetin, e pranon pejgamberin e kënë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, dhe aty për aty vritet dhe shkon shejt tek Allahu azza wa jalla. Shiçoni vëllazër, dy njerëzve, dy mbretërve ju vjen e njëta letër nga ana e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dytë e njohin me cilësi vërtetësinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se me vërtetë është pejgamberi i Allahut. Inshallah ndonjëherë na vjen momenti dhe na premton koha më zgjerësisht ta tregojmë bisedën dhe pyetjet që Herakliu ia drejton Ebu Sufjanit, me kuptu se ata fort mirë me cilësi ka njohë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe pyetjet i ka dhëtët shumë precize Herakliu të cëtë ja drejton Ebu Sufjanit. Dhe me onë të këtyre përgjigjeve që i merë, a i veç e van, okej, tamam, dhe mbrinë të rezultate se me të vërtet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi Allahut. Por çka ndodhë? Hamendë dhe luhatët, duke lakmu për pushtet dhe mbretni, duke lakmu për karike, për pasuri. A haroj se karike dhe pasurie dhe pushteti kësoj dhe një është përkoshëm, ajo që i premtohet për çdër është dita e gjykimit dhe mirësit e gjenetit, që Allah i ka premtu për gjithmonë për gjenetlit. Andaj, thotë Allahu azza wa jalla, wa inna fariqan minhum la yaktumun al-haqqa wa hum ya'lamun. Thotë me vërtet, një grup, fariqan minhum, një grup është përqendruar me dietarët e tyre dhe njerëzit e ditur të tyre. La yaktumun al-haqqa wa hum ya'lamun. Me vërtet e fshehin të vërtetën duke e ditë. Prefterit e mëdhej të nderuam e njohin dhe e dinë të vërtetën dhe janë shumë të bindur se Islami është feja e vërtetë. Se Islami është feja e cila duhet të pasohat. Se Islami është feja e cila duhet të pasohat. Dhe fejës të cilës duhet me ju nështruna. Dhe me të vërtet një gjëtë tila ta, ata e fshehin. Andaj thëtë Allah në zhënë, el haqqu min rabbik, fela tekun nënne min el mëmëtërin. Të të vërtet është prej Allahu ta zhënë, dhe mos e banë nga ata që hamenda. Je bindur në vërtetën e Zotit. Ta dish, o vllajë, o besimtar, o ti i ri, që sulmohesh nga e gjithë bota, etiketohesh, paragjikohesh, të bëjnë padrejtësi, të ndalojnë lirinë e qarkullimit dhe lëvizjes, me xx arsyetimesh. Ta dish se ata që ta bëjnë këtë padrejtësi e din se ti je në akt dhe në vërtetë, dhe vallahi dhe vallahi ta kanë lakmi, dhe çdo herë tish i bindur dhe të çtot imani dhe besimi, kur të bëhet padrejtësi se ata ta kanë xhelozi dhe janë të bindur se ti je i udhëzuar dhe je në rrugën e vërtetë. Andaj këmbgul në këtë fe dhe në këtë din, shtoje imanin kur të vinë pengesa dhe obstruksione nga rrymat të ndryshme, dhe i bindur dhe ri i përqendruar në fen dhe imanin tënd. Allahu na shtoft imanin, na shtoft besimin, na shtoft të mirat. Allahu na zogjel elus që deri në frymëmarrjen e fundit të jemi krenar me këtë fe dhe me këtë din, dhe të na bën të mundet që këtë fe, që këtë shpirt ta japim duke mbrojt këtë fe
me fjalë më dashura tek Allahu Azza wa Jall, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, walhamdulillahi rabbil alamin.